Nuk keni parë që koalicioni rreth Partisë Demokratike ka qenë jashtëzakonisht i mbyllur dhe dita djeshme tregoi qartë edhe një herë, konfirmoi atë pozicion refraktar. Do thoje një term që nuk i shkon kove moderne, por pse jo? Edhe mund të shkojnë këtë rast. Një pozicionim armiqësor ndaj frymësore demokratike, duke e lënë jashtë vëmendjes. Ky ishte akti i fundit, pasi qysh nga momenti i themelimit të FRD-s dhe në vazhdimësi, ka pas një pozicionim të tillë për ta çuar këtë parti detyrimisht jashtë sfidave elektorale. Në vijim të një analize të gjatë dhe të thellë situatës politike dhe të konjunkturës politike, Fryma e Demokratike sot ra dakord jo për koalicion, sepse të vish në koalicion natyrisht ka etapat e veta dhe brenda një kohë relativisht të shkurtur, por ra dakord që të pranoj ftesën e Zotit Rama për të hyrë në negociatë. Dhe certifikoi grupin negociator që do të drejtohet nga unë, nga Zoti Oketa dhe nga Zoti Salisheu.